Kryetari i komunës Shëngjin Salvador Kaçe ka sulmuar ministrin e pushtetit vendor Bledi Çuçi gjatë një takimi me drejtues të PD në Lezhë për reformën territoriale. Duke folur për njësin vendore që ai drejton, Kaçe e tha se është lënë bashki ura vajkurore, ndërsa Shëngjini fshihet nga harta duke u bashkuar bashkisë Lezhë. Krye komunari i irrituar me këtë ndarje nuk ngurroi ta cilësonte si gangster ministrin Çuçi. Shëngjini fshihet nga harta e Shqipërisë dhe Lezhë bashki ura vajkurore. Kanë ardhur 215 delegacione në Shëngjin, natyrisht gjysmë më tepër duke u tallur duar peshk për portin e ri të Shëngjinit. Pra qeveria shqiptare do të bëjë një port që është më i madh në Ballkan Shëngjin, nga ana tjetër fshin Shëngjinin në harta. Duhet pyetet populli, i cili nuk është pyet. Na thot një nga kryetarët e komunave të ose të bashkive që është pyet njëri, asnjë njeri. Është përveç atij ministri gangster me fërfritë nuk e di si quhet, që ka thënë dyrën telefon, por nuk janë përgjigjur. Demokratët e Lezhës thanë se do të bëjnë referendum lokal nëse kjo ndarje territoriale dekretohet nga presidenti. Sipas kryetarit të PD Lezhë, Paulin Marku, harta e re e miratuar nga majoranca, sënën kushtetutën pasi nuk janë pyetur qytetarët. Ata njoftuan se në ditët në vijim nis mbledhja e firmave me qëllim që t'i kërkohet referendum Komisionit Qendror të Zgjedhjeve.